Sprova në kam suar të ndërruzat gjithashtu që njerëzit nuk e vrejnë, apo spaku nuk dëshojnë të vrejnë. Njerëz nuk e vrejnë ngritjen tënde. Ata nuk e shohin suksesin tënde. Ata nuk e shohin atë anë e veçanë që je ki, që duhet me të vlerësu me ta. Njerëzit nuk e shohin apo. Mi po njerëzit u bën përshtypje dhe shumë shpejt i shohin të metat dhe rënjën të ndapëtën. Nuk kur të bjen njerë të vrejnë, po jo duke ngritë. Edhe me të vrejnë nështë ta të ignorojnë apëtën. Dhe së provëm kam suar që mos më dëshpërën kjo punë apëtën. Mos më mërzit kjo punë apëtën. Që ka njësa bukër e ka si një shambull i njëri i menqën. Thotë, kur një lis i madhë bjen, lëshon ushtim madhe, këtë njerës të shohin apëtën. Këtë njerë, në kur bjen lisja, po. Mirë po, një pyll i tërë gjelbran dhe ljuzan, asë kush nuk këndë gjenë zhurën e ti, apëtën. Apo, kjo li gjelma, gjelë gjelë, apëtën. E ke po, njerëzit nuk këndë gjojnë. Suksesin, arritjen, ljuzimin e pyllet nuk e shohin njerë këtë punë, nuk e vrejnë. Mi po e vrejnë kur të bjenë, apëtën. Anda njerëzit shikojnë kur të bjenë, flasin për ty kur të bjenë, kur ki ndo një të metë, kur ki ndo një, ndoshta mangësi, ndo një lëshim, e kështë më radhë. Mi po thua, subhanallah, një ndoshta gabim në të folër e ke bërë, edhe së mirë të kanë kopë njerëzëve. Mi po së shumë ke folë mirë, e së shpesh ke folë mirë, kur kush se ka kopë këtë në radarëve. Sprovëm kam suar që mos u dëshpra, kështu e regulli, nga se disa njerëz nga njere, fatkecisht, zhgënjen nga kjo mënyrë e tretimit të njerëz në detyre, dhe dëshirojnë që njerëz me i vrejtë. Pastaj, bëjmë punë të këqia, edhe atëherë kur, nështë ta është punë e keqa. Për shambull, thuhet për një që e kanë zënë duke bërë përpjekën të kaluarën, kur ka qenë, tetër ndërtim në qabë, kanë zënë duke tentu që në falë një shprejtë të urinon të ku i zemzema, pëtën. E kanë kapë, dhe e kanë, aje normal të nuk përpjesë. Unë njëri, nuk e bënë njëri maqëm këtë. Thotë, desha që të futëm në histori, nuk gjeta dherë tjetër, njerët nuk më vrejshin, andaj preferoha që të më vrej njerët nga këtë dherë, pëtën. Dhe kështë nga njerës, mëna, me nësë është i pa vrejtën. Apo, e për të vrejt për njerëzve, e bën një zhurëm pa lidhja, pëtën. Sprona kam suar që mësë bë zhurëm pa lidhja. Vazhdo me bo mirë. Nga se edhe pyllë e lullëzën, edhe njerës e vrejnë tek në fund pasaj. Nuk e ndin. Apo, nuk e ndin zhurëm e lullëzimit. E ndin zhurëm e rënjës. Kjo e ligjë që të njerët funkcionan. Kjo e natyre njerëzve. Përëndaj, sprona kam suar që mësë të bëjmë veprime për të trejkë vëmendit i kujtë tjetër. Nga se sprovë është mos me të vrejt njerëzit, e natyrshme është, normal është, është sprovë është mos me të vlerësu njerëzit adun, është sprovë. Andaj, mos të në to me trejkë vëmendit njerëzve, nga se është në kundërshtim me normën e sprovës. Allahu Gjellewala ka bërë kështot. Shikoni të në vëndër, sa argumente Allahu Gjellewala ka shpënda në për kosmos? Sa ka mirësi adun? Sa ka mirësi? Sa ka argumentet shumë të, sa ka? Dhe prapë ka njerëz nuk e vrejnë Allah në ku është apë. Pyta ka Zatë. Cilë është argumentet se Zotë i egzistanë? Subhanallah. Gjitha këtu, nëse njerëz Allah nuk e vrejnë, pëse me drejtë ty o Allah? Apo qëka ki bëhet ti me drejtë ty? Ata Allah nësë me vrejnë. Ditë për ditë Allah në gjithë leoraj begaton, po i dërgën shanja ata prapë e ku është Zotë? Subhanallah. E ti? Përndaj të dhe mos të abon përshtypje vlerësimi njerëzve, mos të abon përshtypje vëmendje njerëzve. Është e natyrshëm është me të vrejtë kur bën mirë. është e natyrshëm me të vrejtë kur bën keqë, kur gabon, e natyrshëm është. Po ku e ke marrë këtë dërsi, ku e mësuve këtë? Një më sëpërvu e di. Prandaj, kështu thuj për sëpërvuën. Sëpërvuën më mësoj që mos të brengosem për përshtypjet e njerëzve. Nga sa ata më vrejnë vetëm kur të gaboj. Kur t'ja qëlloj rrallë herë t'vrej njerëzit, ose rrallë herë t'vlerësojnë për këtë, t'pak në ata që vlerësojnë. Përndaj të ndërëzit, edhe të këni, sa herë, hoqëllarë kanë folë për punë mlaja të rëndësishme, kanë diku në stabilitetën punë mlaja, se në vrejnë, thonë, a s'ka dalën titulli malë se filen hoqëja
me këtë titull, me këtë temë, me këtë sensibilizon shoqërinë, udhëzon, ruan rinë, s'ka kështu apo. E po një lëshim dikun një fjalë ndoshta, ndoshta ngutia po pa them se kushtimisht pa u mat mirë, është bë temë diskutimi, titulli i madh i mediave kështu më radh. Nëse jemi mërzit apo ose jemi shqetësu shumë ose s'kemi vazhduar po mirë, atë se kena kuptu sprovën atë. Sprova na ka mundsuar që fal mirë dhe ec dhe vazhdo. Nga se djetari i njohër i kësaj kohë i hadithit Hoxha i madh imam Sheikh Albani Rahimullah thante kul kelimeteke wa mshi, thuaj e fjallën tënde dhe ec, lejnë jetë me marrë me ta të i vazhdo për para. Nëse nanë është të gjdo fjallë që e thasht ha që shu do këtyne e që e tha kjo e që e boni kjo, së më vazhdo në. Sprova më kam thuar që të vazhdoj për para dhe mos qaj kokën për njerët që ka pëthojnë. Nëse kam gabuar, përmirsohëm. Për ndryshe, nuk pres vlerësime, nuk pres përshtypje, nuk pres fjalë, nga se njerëzit nuk të vrenjë kur t'ja qëllan, por të vrenjë kur t'gabanë. Dhe këna mundësën gjithashtu të nëzë kjo e nonta është një mësimi madhë që t'jep me kuptu se duesh me e ullë nivellin e pritshmërive nga njerëzit, mos pritshëm për njerëzit. Dhe sa ma tepër e ullë nivellin e pritshmërive nga njerëzit, ngrete nivellin e pritshmërive nga Allahu Xhallahu Ala. Që duhet me ngritë? Prit për njerëzit, prit për Allahu Xhallahu Ala, atje prit, nga se gjithë më vjenë atje. Sa arë të tush një fjallë, e vrejnë Allahu Xhallahu Ala, dhe të dërsan. Sa arë të bësh një vepër, vëllaj e shenë Allahu Xhallahu Ala, dhe të dërsan. Nga se Allahu ka thënë në Kur'an, thëmën jamë e mithkale dherëtin khejren, jera, një grimës dvogët mirë nëse ke po, nëse ke po, ki me e pati, e para se me pati, e ka po Allah Gjallahu Ala, pas e ka po me leku e ka shku, e pas taj ti i fund e ke po vepër në tonë, e shë Allah Gjallahu Ala, e shë Zotit e Barakë vëtë Ala. Ndaj, që ka sa regullot jeta, vëllaj sa ambicioz, sa me vullat bën pun, më me një kurti, kështut e kupton së provën, apëm.